Observatori i futbollit CIS është një organizëm që publikon shpesh klasifikime për më të spikaturit në këtë disiplinë sportive. Këtë radhë ky organizëm i specializuar në fushën e statistikave ka përpiluar një klasifikim për talentet më të mirë të lindur në vitin 2003, të pagëzuar si kampionët e së ardhmes. Dhe në këtë klasifikim vjen tre emri futbollistit të kombëtares shqiptare Mario Mitaj. Ky klasifikim është bazuar jo vetëm te minutazhi i aktivizimit të lojtarëve në klubet përkatëse, por edhe në atë me skuadrat kombëtare gjatë të vitit. Gjithashtu, edhe nëse i kanë nisur përballje si titular. Në këtë klasifikim të CIS, Mario Mitaj, që është pjesë e Lokomotivës së Moskës, është i pozicionuar në vendin e 14, për krah emrave të tillë si Alejandro Balde i Barcelonës, Kyle Will i Chelsea-t, Neci Borussia Mönchengladbach e të tjerë. Mario Mitaj gjatë këtij viti ka bërë paraqitje të shkëlqyera me kombëtaren shqiptare, teksa ishte një element shumë i rëndësishëm në mbrojtjen kuqezi gjatë fushatës së kualifikueseve të Euro 2024. Me kombëtaren shqiptare që ishte një prej skuadrave që kishte pësuar më pak gola.